Zoti Kryetar, sikur se dini, në vënd ka ndodhur një skandal i madh, i pa precedent, ku dëshmitari i vetëm dhe kryesor i dosje Sabila i Tahiri, Nazer Seitaj, në kundërshtim me gjitha përcaktimet ligjore të Republikës Shqipërisë, është ekstraduar në drejtim të Italisë. Përcaktimet ligjore në Shqipëri e ndalojnë ekstradimin e personave cilët janë arrestuar. Do të procedurë, zoti Spaoq, ku është problemi procedurës? Në Republikën e Shqipërisë. Mos më ngrini dorën ju vetë. Ekstradimi. Mos më ngrini dorën. Ulo poshtë. Ulo poshtë, mos bëj si Alabakti. Mos bëj si Alabakti, mos i prek punojës të shërbimit aty. Ju paralajmëroj dhe mos bërdi tyja. Mos bëj si Alabak, bëj liderin të tash. Mos prek punojës të shërbimit. Zoti Bashat, paralajmëroj, dhe pritet seansa. Në sqarim të opinionit publik, neni 29 i regulores për procedurën thot, çështje të procedurës janë kërkesat për ndryshime ose plotësime të rendit ditës. Rendit ditës u miratua dhe s'kishit asnjë propozim. Çështjet procedurës 2 është për ndërprerjen ose shtyrjen e seancës apo diskutimeve. Nuk e thatë. Çështjet e procedurës kanë të bëjnë me mënyrën e marrjes vendimeve ose kryerjen e votimit. Nuk kini. Uluni poshtë. Ju citoj në 64 pika 5 regulores. Kur deputeti pengon zhvillimin e rregullt të seancës, ndërpret apo zapton foltoren e kuvendit për më shumë se 2 minuta, atëre kryetari i kuvendit i tërheq vëmendja dhe paralajmëron për marrjen e masës për përjashtimin në rast vazhdimi. Jam në kushtet e plotësimit kohës 2 minut, uluni poshtë. Uluni poshtë. Zoti Spao, po plotësohet 2 minut që. Po plotësohet 2 minut që, zoti Spao. Atëre, në zbatim të pikës 5 të nenit 64, në zbatim të pikës 5 të nenit 64, ju paralajmëroj se do të përjashtoj në seancë. Ju paralajmëroj, thash, për herë të fundit. Atëre, vazhdoj duke u cetuar në 64.5. Në rrasë se deputeti vazhdojnë të mbajtë të zaptuar foltoren, edhe pas të rekjes së vrejtjes, për më shumë se 1 minut, përjashtohet nga seansa plenare dhe komisionet me maksimumin e parashikuar nga neni 65 i regulores. 65 të regulores. 65. 65 të regulores, po ju s'lexoni. Ky është nesni neni 64, si pas neni 65, do t'u jepet masa. Atëre,
si pas nërit 65 që citova, paragrafi i fundit, masa disiplinore për jashtimit nga seansa plenare shoqërohet me sanksione financiare e barabart me një ditë të pagës. Zoti spa në zbatim të neneve të mësime përjashtohet në seansa e ditës sotme. Pushim.